Vjedhësërisht katedrale e qytetit të Korçës. Persona ende të paidentifikuar kanë hyrë në orët e vona të një nate më parë në mjediset e kishës. Grabitësit kanë shfryzuar praninë një skele në pjesën e prapën të katedrales për shkak se ndërtesa ishte në rikonstruksion. Burimet policore thanë se këtë radhë keqbërësit nuk kanë sulmuar arkën e katedrales apo objektet të kultit, por vetëm organët dhe sendet e tjera të gjetura në zyrën e njërit prej klerikëve që shërbejnë në këtë katedrale. Vjedhjet dhe sulmet ndaj katedraleve janë bërë një fenomen i zakonshëm në qarkun e Korçës. Incidentet të tilla janë shënuar në pothuajse gjithë kishat e këtij qarku. Vjedhja më e madhe ka qenë ikonostazi i kishës së Shën Thanasit në Voskopoj me vlerë kombëtare, që i përkiste shekullit të 17. Kjo vjedhje, ashtu si të gjithë vjedhjet e tjera të kishave të ndodhur në qytetin jugnindor, kanë mbetur të pasbardhur dhe pa autor.